E du qaq shumë Kosovën, mos tingëlloj as patetik e as patriotik, po për me e du shumë, sa që nuk muj me paramenu vetën, nuk muj me paramenu vetën me jetu dikon tjetër jashtë asaj. Se kum paramenu kur, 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 kur. Muj për fazë caktuar më thot dikush që mos me tingëllu hipokrit. Më thonë, apo vjen në Zvicër për të dalë çto, po thon për një fazë caktuar vi, po ma jep një shtëpi 1 milion euro, tani kqyri shes se bëj diçka ose e maj shtëpinë në shemi qira. Po më thonë si mu kthy kur në Kosovë, e kom pas trashëguar prej babës dashurimin e vendit, atdheut, mëmdheut. Është i vetmi vend, i vetmi vend që më ka shti ka e menu më të dho mundësia që kisha bash Medina. As Meka. Dhe me thonë, të vetme në ofertë, është Medina që ma kesh lekund. Nuk e di. Do me thonë, nuk e di, vetë se e njiva një thonin të Imam Malikut, njëni për katër imamëve të maj, kishte thonë: "Meka dhe Medina janë dy qytete të shajta, janë si sytë e ballit. Po, syni djathtë është Medina. Syni djathtë është Medina."